Situata krijuar nga moti Ilik vijon të jetë rënduar sidomos në fshatrat përzgjat lumit Buna. Prej ditësh vijon të jetë gjendje alarmante. Si pasojë rreshjeve të dendura dhe shkarkimit të ujit nga hidrocentralet e lumit Drin, fshatrat Bore, Lisën dhe Fras Kanjel pothuajse janë plotësisht të përmbytur. Gjendja më e vështirë është në Bore, ku uji ka depërtuar edhe në shtëpi, ndërsa në Lisën mjafton vetëm pak centimetra për të hyrë në shtëpia. Shtabi i emergjencës nga mëngjesi është në teren, duke u ofruar ndihmën e parë banorëve të zonave në fjalë. Ja, pra të rishikues të nderuar, jemi këtu në fshatin Bore. Siç e shihni, është i rrethuar me ujë, ka edhe shtëpi të përmbytura. Vërtet, gjendja faktike është shumë e vështirë dhe situata meteorologjike nuk ju shkon në favor. Pra pritet që ditë në vijim të jenë edhe më të vështira. Vështirësit që pa shihni dhe jo janë shumë të mëlaja, për na jena bon këtu që mos me mujtë me jetu mo. Ujë për shdo vjetë, ose ka bava ki që edhe dy herë në vjetë me ardhë ujë. Vërshimet mas shumë të nga vinë prej hidrocentralave që i lëshojnë shteti shqiptar. Ujë vesh vjen të ushtu, na nuk e di, vështisit janë të mëdha, kena fëmime që shkollë, pleshti kena smud, pritezat diçka me nolë, se vdekje nuk mu të apresin kërkosh, këto eshtë Zoti në një moftë. Po sjeni me gjanë e gjallë, me baktitë? Me gjanë e gjallë i kena qu, se e kena po nivelin e ujit me 2010, njena mënu i fije me i qu, i kena regullu pak ata shtala, por këto sot me fillu me i kuj edhe 2 mujna në baktitë nuk mu të lëshojmë në përtokën e vëzit, me bazë ushqimore jena shumë topë. Shpresojmë prej pushtetit lokal që sama shpejt emergjente me në një mund, diska me këta bakti se kena ka 5 kren lope, dele, njështu nuk mundan, s'kena ka i qojmë, s'po është një tokë s'ka kërkove, është nuj. Po me fëmi qëfar është bërë, thanë që nga fshati janë larguar fëmi të pleqët? Nga fshati janë lagu, nja 2 fëmi janë lagu, kanë shku në përdaja t'yne që i kajnë ka 1.000 e 0.100. Unë i kam i këto, edhe të mitë edhe unë duhet mi lagu, se me kaj kilometre e gjysë qiti për këtë saj ditet me i qitë në shkollë, me i pru, me i qitë. Fëmijët janë të vëgjët, njëna është njënjës në klasë parë, dy shkojnë në klasë tretë, njëna është në gjimnasë, për zotën shumë shtire kena. Nazif Cungu, kryetari komunës njëherit dhe kryetari shtabit emergjent me përfajsuesit e tjerë të shërbimeve lokale, vizituan dje zonat e goditura, ku takuan me banorët e këtyre fshatrave. Jemi në gatishmëri të plot për të ofruar ndihmën e nevojshme banorave të fshatrave të përmbytura. Kemi ofruar ushqim për bakti, karburant dhe do të vazhdojmë të jemi në kontakt me banorët e këtyre zonave, shpreh Cungu. Ne tash disa ditë jena faktikisht të organizumun që t'i paraprim pra gjendjes e cila ka qenë veç e paralajmëruar për shkak të rreshjeve të mëdha atmosferike. Kështu që si çdo herë gjithmonë janë probleme të shumta. Një është problemi prej rreshjeve të mëdha, atyre prej erës së madhe, pra jugos, e cila ndal, domethënë derdhjen e Bunës, edhe për shkak të akumulimit të madh të ujrave në bazenet në Shqipëri. Kështu që kur vjen edhe deri tek momenti i lëshimit pra të ujrave, të cilët kanë shkuar këto ditë deri në 1400 metër kub, pra që është një sasi shumë e madhe, atëherë sigurisht se do të paraqiten edhe vërshimet në këto pjesë. Edhe gjithmonë fshati i cili është i pari i prekun është pra fshati Bore, ku edhe gjendja ne sot këtu, edhe kjo gjendje jo në këtë nivel, kjo është faktikisht tash 20 ditë. Edhe por në gati në të njëjtin gjendje është edhe Lisna, është Fras Kanjeli, edhe disa pjesë tjera të cilat janë në shtoj. Situata momentale, unë mendoj se nuk do të dalë
prej kontrolit në pjesë më të madhe të komunës së Ulqinit, pasi që niveli i bunës në krahasim me ditën e djeshme ka rënë mbi 30 cm, po kurse në këtë pjesën këtu tash ku jemi momentalisht, tu është vazhdimisht duke u rritur. Çka do të thotë që sigurisht që lëshimet e ujrave në Shqipëri janë më të mëdha se sa kanë qenë në periudhën më hershme. Normalisht se pritet që edhe në 24 orët e ardhshme do të ketë rreshje vazhdimisht të dendura edhe ka mundësi që të rritet niveli i ujit këtu, por na besojmë se nuk do të rritet më tepër se 20 cm. Kështu i kene të gjitha paralajmërimet edhe në qoftë se do të shkojë kështu atëherë besoj se edhe do të ndalet faktikisht gjendja të themi ajo që është pritur e jashtëzakonshme. Normalisht se në kena artu që të shofim e këto banorët e këtyre zoneve, të shikojmë të indihmojmë atër se qka është mundur, veç para disa dishtë në i kena marrë masat për të indihmuar, për të ba evakuimin baktive të kësaj zone, për të siguruar ushim për bakti edhe në rast të nevojës të evakuimit të popullatës të këtushme që të kena caktua edhe objektet ku mund që të strahon pra ato persona. Këto e mundësit e jona momentale se çka munden me ba, por kjo është një problem i cili përsëritet gati për çdo vit, kujtohet në vitin 2010, por është shumë lart prej vitit 2010, pasi që duhet diku edhe 1 metër që të rritet pra niveli ujit, që të arritet ai, domethënë ai niveli që ka qenë në atë kohë. Po shpresojmë se kësaj këtë vit do të jetë pra në këtë nivel edhe në bazë të vlerësimeve të cilat janë të japën e deri tash. Ndërsa në Lisën, me kërkesën e banorve, ekipi shërbimit të mbrojtjes dhe shpëtimit ka ofruar thas të mbushur me rënë për të ndaluar depërtimin e ujit në shtëpia. Pasi që u kesua situata që mbrëm, do thot kemi sasi të mbla ujit prurje të larta dhe niveli është rritur diku mbi 50 cm, dhe mbas thirrjes qytetarëve të fshatit Lisën, ku kemi të kërsinuar një dy shtëpi, do thot kemi pruar thast dhe kemi bërë mbushjen e tyre dhe i transportom me bark deri te këto shtëpi. Banorët janë të shqetësuar, aq më shumë se rritja nivelit të ujit nuk ka të ndaluar. Nga dita djeshme, ku kishte një rritje të nivelit të ujit për 40 cm, gjatë natë ka ardhur përsëri tek rritja e nivelit të ujit. Prim rom, deri sa nadje, është gjysë metret ujit që është rrit. Fadil Tahiri, a i ka problem me lop, i ka hjek lop sat nadje, është dash gjithësi mi hjek për shtalet, me hjek lop, me hjek pula, krejt, është përmbyt shumë ram, teper. Kështu që fshati... A ka uj në do një shtëpi, a ka dëpërtu uj akoma? Gati, afer është Skender Tahiri, me dëpërtu për mrena, me hjek ata të shën, kena fillu me qu rane, these, me mba i fije mbrojtje, por fështirështë, mi mbrojtë. Shtirë se gjithë një është të quj, gjithë një. E si qarkulloni me këto barka? Me barka. Duhet si me dhonë me dalë të shëpari të, me ma gjinën, me i qitë, me i prunë, gjithë ka se jena të izolumë, gjithë ka. Kemi vërtet një situatë të rënduar. Për fshati Bore është në një pozitë më të vështirë. Aty niveli ujit është më lartë dhe prej 20 ditësh, ky fshat është i shkëputur nga bota jashtme, ku i vetmi mjet qarkullimi janë lundrat, ndërkohë janë evokuar të moshuarit dhe fëmijët. Po, që si të shifet edhe për gjendjes faktike këtu, fjalët janë të shumta, kjo është shtëpia e parë e cila është në këtë mënyrë përmbytur, normalisht kjo nuk është hera e parë, por ka pas edhe vite më herët që ka qenë, dhe sigurisht se kjo na orienton në ato punë të cilët janë shumë të nevojshme që të banë përgatitjet. Jo vetëm në nivel të komunës, Ulqinit, se këtu duhen mjete shumë të mëdha për më rregullu problematika e ujrave në këtë zonë, por duhet shteti të angazhon, të bën projekte të mirë fill të cilat vetë që kena fillu në vitin 2013 dhe për fat të keq ato janë ndalur. Kështu se në qoftë se nuk do të merren masa, atje për çdo vit mund që të kena një situatë të këtillë siç po shohim pra këtu në shtëpinë e Zaimit. Rikujtojmë se përmbytje në këto zona ka pasur në vitin 2010, 2011, si dhe në vitin 2013.